Në kulmin e skandaleve që kanë përfshirë zyrtar të partisë së tij, kryeministri Edi Rama mblodhi këtë të mërkurë asamblen e Partisë Socialiste, duke bërë ndryshime në kupolën drejtuese pas dyerve të mbyllura. Rama shkarkoi nga detyra sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, Damian Gjiknurin, në një kohë kur emri i tij përmendet në dosjen e inceneratorëve për udhëtime me Klodian Zoton e Mirel Mërtirin. Rama nuk bëri asnjë koment nëse shkarkimi i Gjiknurit është lëshimi i radhës që i bën një bashkëpunëtori në dyert e drejtësisë. Pse është shkarkuar zoti Gjiknuri nga posti sekretari të përgjithshëm? Vetë Gjiknuri në një koment pas mbledhjes u tregua optimist për të ardhmen e tij politike. Kemi kohë për koment. A dinit? Për mos ta lënë pas një post, Rama vendosi Bledi Çuçi në krye të grupit parlamentar, disa ditë pasi e shkarkoi nga posti ministri të brendshëm, duke zëvendësuar kokë më kokë me Tauland Ballën. Përgjithësi e madhe. Vendin e Gjiknurit si sekretari përgjithshëm i partisë do ta mbaj Blendi Klosi deri në shtator, kur të zgjidhen edhe 8 sekretarët e rinj të Partisë Socialiste që Rama i liroi nga detyra sot. Ndërsa ish numri 2 i qeverisë së tij është në arrati dhe një numër i madh ish kryebashkiakëve të tij në burgje, Rama i porositi kryetarët e bashkive të tregojnë kujdes që mos të përfundojnë në dyert e SPAK, në mbledhjen e asambles ku ai ishte i vetmi që foli.